Agem Bas Berisha në studio në emisionit mëngjesit dhe besoj që do të flasim, kemi shumë çka për të biseduar me Agimin. Mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Mirë mëngjes, mirë se gjej. Naqësi që të kam sot. Gjithashtu. Është publiku apo jo Endevalja? Po, është publiku. Është publiku. Dhe jeni të gatshëm për koncertin në Kino Armat, a i cili do të... A mërë me që të jemi të gatshëm, edhe sot dhe nesër kemi ushtrime. Po. Andaj montojmë zërimin, ne bëjmë provën, edhe presim orën 21 me a fillu. Orën 21. Mirë, keni bërë një gërshetim në mes të dy albumeve, apo jo? Po, po mendoj, promovimi albumit dytë do t'i përmbaj edhe disa instrumentale për albumit parë, arsyer se natyra e incizimit studio, unë e kom incizu disa kongë, kom bisynkronizu bas. Kështu që ato nuk janë fort përshtatshme për mi interpretu live, e prandaj i kena zhjedh 10-11 komponime, cilat janë më të përshtatshme për mi interpretu live. Cilat do t'jen ato komponime dhe sa keni pas vështirë, sepse besoj që keni qenë shumë veta, shumë instrumentalist, edhe nështë ta shumë qefe, sa keni pas vështirë më koordinu. Jo, nuk është problem, se këta djetë me cilë bashkëpunoj unë, Babukën, që një disa dekada, Visarin i cili po nënderon me talentin edhe prezencën e ti në skenën botnore të muzikës artistike, ajo është multi-instrumentalist edhe multi-djali mirë. Shumë. Pastaj duka gjenë Dugi Muhaxhiri me saks, i cili s'ka pritu. Asë njëri për të njësë kam pritu me arë disa herë, bilim ka imponu shumë që në momente s'kan qenë të knaqën me interpretimin e tyne në incizim, edhe jënë këthuj prapë për me riba. Normalisht se albumin e parë edhe dytin e kom incizu në studio në Muha Veselit. Në albumin e dytë duhet me përmenë edhe Shkezenin edhe djalin e ti Ilirin që më kanë dhe mu, Iliri është edhe kolegi juje, Veseli. Shtu që incizimet na jemi instrumentalista, muzicjant që jemi kështu qetë njëtë, muzikë qetë, nuk ka ngarkes, nuk ka nervoz, nuk ka ndo një presion, një panevojshem. Këtë gjanat bërë me marrë veshtje, gjotë kushe ka drejtë fjallin, im ledhim gjitha i qesim e një venë, edhe kompletojnë. Edhe kompletojnë. Shpo pritni që ka me uprit nga të tjerët, sepse e një mbledhë, ko gja një grupë shumë po që i fort, i instrumentistëve. Tash, gjdo njëni prej tëne që ka me marë pjesë në promovimin e albumit tim, i ka njerëzit që i simpatizojnë si muzicienta, edhe si njerëz. Kështu që ma mërmenja që edhe pse drejtori i Kino Armatës, Alush Gashin, tha që duhet me kufizu pak numrin se ende po vlejka në ato regullat e masat e pandemisë. Mirë po, kylloj muzike është i tilë që duhet me pas dorim me një gjuhë, përvesim me interpretu që është ka gjësi fështirë, po duhet me pas dorim edhe me një gjuhë. Mirë po ma mërmenja që ata që vinë, kanë më knaqë, bashkë me neve. Do të knaqëm pra bashkë me juve. Sa gjithsej sa këngë do të interpretu në gjatë? 10 ose 11, ta shofim tash se ka me shku puna në përushtrime. E sa i përmban gjithë Valja në përgjithsi? Valja i ka nënë. I kuan në? Në, për i Valës kanë me interpretu 5, prej më në fund albumit partimit kanë me interpretu një 5, edhe një blues që nuk është i incizum. E thatë më në fund nga albumi... Albumi par, po. Albumi par, titulli është pak shtu interesant, se unë gjatë karierës ti me 57 vjeqare, kom incizu për shumë, shumë grupe, shumë edhe individ, shumë muzicit kënë qizu, edhe Tonight me Muhen edhe Dzenin një ditë fash, pëse se bajone një album, edhe kur titulli i përgjigjit asaj që më në fund kom bo diska për veti. Ajo është në pyti. Po me njerë kështu edhe u ka, po besoj më në fund edhe diska për veti, me qenë se gati 60 vjetë tjetës të ndë, ju keni dediku të tjerve. A më nëshme nga të regu pak si është të punosh dhe të kryosh për të tjerët? Po, shumë interesant është. Para asaj, për ju të regoj një detalj. Po. Une, në vitin 1964, kom performu herën e parë para njerëzve me një balla që është majtë pënë, Kino Armat, pa atër ka qenë shtëpia e Armatës. Po. Një katë ma poshtë, atër ka qenë sala e edukatës fizike, ku të shtunave zakonishtu majshin ballët, edhe une me afrimin e ndjerë edhe Veton Berishëm, nga patën thirë si misafirë edhe nga patën performuatëve. Tash edhe
mas 60 viteve gati, po kthej në atë njëjtin vend, shpresoj që s'ka më qenë hera e fundit, po ta shohim. Një emocion shtesa apo jo? Po, është një emocion shtesë, mirë po këtë punën tonë, emocionet duhen me u shpreh përmes instrumentit. Jo me që negative, po pozitive. Zakonisht, mas i miremi gjatë me muzikë, profesionalizmi se kem problem. Mirë po është aja ofshi i cili nuk është gjithmonë prezent. Nuk ofshtirë me interpretu sakt, po ofshtirë me dhënë diçka prej vetës që më ndihet edhe publiku atë. E sa i përket grupeve tjera me cilët kom bashkëpunu, ka shumë, lista është shumë e gjatë. Grupi jemi pari është Blue Stars, si mbas një instrumentali. Pastaj me sugjerimin e zotnire Shatram Dobrave, si cili ka qenë edhe daje, afrimit gitaristit, shokotim të fminis, shokotim matë mirë, fatkesisht i ndjertash, e ndrojmë në Modestët. Mas Modestëve me smundjen e afrimit, Modestët prajnë se puni, filloj me Ilirët, nja 7-8 vjetë, pas Ilirëve me thret nga Sërgjinoci me Mufaj Lemanin, mu, Petri Trizën, Valton Beqirin, me në qizu kangën të dua sa, këtë albumin të dua sa Kosovën. Mane me Minatorin kom qenja 15 vjetë, në ndërkohë edhe me TNT-n, se në gjatën e kom pas edhe fqi, edhe kolegë edhe bashkëvepronin ka pak shtu. Mas te me 403, në qizimet e para, që jo në bon studi në Radio Prishtinës, unë i kom rabasit, edhe në qizimet e fundit, para se me dërhy policia me glabru institucionin. Mane me Azi Sikordjeli, Hithat, Vox, etjera. Më duke që se sili grupë të pas ka marë, me ja pa shto një të shtyrë për para edhe me shkëllqyrë. Po, kemi ato vitet e 90 apo sa qështë, vitet e 80 kanë qenë vitet matë mirat të rock muzikës kosovare. Vitet e 90 në okupim kemi koncertu shumë me Minatorin. Gjdo vend kemi shku, gjdo fshat kemi bo koncert. Ka qenë interesant shumë. Ka ndalu kohërat shumë? Të djetat, në djetat? Po, po gjdo... Gjdo kohë ka ato dë vetën. Mirë po, fatkesisht, rrethana që kanë egzistua atëre, performanca që në bënë në palatin e rinisë dhe të sporteve, ishë borë Ramizi, gjdo të shtune, aty ka pas koncerte në foajen e shtëpisë rinisë. Tash ajo është komercializu, po më doke nuk e di, bandej kë hendeku në mes para luftës edhe mas luftës, është pak si qudetëshëm se të rritë e sotit, për shamëll, shumë pak në njofi neve muzicinë të nëmatë vjetër. Masë unë jam dërë organizator të festivalit Rock për Rock, ka ndonë një sen simpatik, pak i qudetëshëm, një muzicinët, një djalliri që mërë pjesë atë, mërë referu një burë me syza. E pak e që ditëshme është ajo. Unë babën e kom pas piktur, ka të regu një pjemi cili gjithashtu është djali vlaut, cili e mbanë edhe emnin e babes. Ka të regu që edhe studentat e sotit tartit shumë pak e njofin atë periudën e para luftës. Gja që ma mërmenë që pedagogët e kanë fajnë kryesor, se nuk për informojnë për qëfar arsye se di, mërtet e di, po s'po flasim për të. Mirë që patëm dje edhe një protest nga vetë në zënë, se ku të regumë pëse s'po ju shkohet në shkollë për eks arsye, edhe për ato elementarët, edhe për problemet që i kanë, edhe sigurisht për informacionet e mangëta që shpesher, i marin nga të tjerët, nga emisionet e ndryshme, por jo edhe në shkollat e ty. Mos të më faj, po përgjësia është të dyhanshme se po më duket që unë si fëmi i pedagogëve edhe i martu me pedagoge e di që prind e sotit mos të më përjapin liri shumë fëmive mirë, po im bështesin disa veprime, në disa qëndrime që nuk jenë fort mira. Mana shasaj edhe kuadri arsimor fatkesisht nuk është nivellin e duhun. Po sa që është nga ona gjyksore, ma ne e pregaditjes, kulturës, shumë pak janë kanë ledzunjet, shtu që nuk kanë qka i ofrojnë dzansa e ma shumë se plani shkollor. E plani shkollor me teknologjinë e sotit, me këta telefonat e menqër, me iPad-a, me kompjutor, ka njësë mu bo pak, më së thëmi te për të ajo, është obligushme me mësu alfabetin, gjitha ato. Mirë po, është fështirë me gjendë një modus, që me i përshtatë plan programet me nevojat e trive të sotit
që janë ndikum shumë prej teknologjisë. Ndërkohë, ju jeni shumë aktiv edhe sa i përket organizimeve të ndryshme, jeni aktiv edhe në koncertet të ndryshme që mbohen, gjithandej besoj që koha e pandemis pak e ka ndryshu trendin, jo pak po kogja shumë, mirë po i këmi po që jeni aktiv gjithandej. Po, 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 nuk e kom dërmend më nalu, ne? Shumë mirë. Se në talje po thëmë, pa thona e naltu në snalu. Mirë po, fatkesisht sa që ceke ti pandemia ka sjell shumë të këqija. Përveç anës shëndetësore dhe humbjeve të shumë të atjetës, edhe problemeve shëndetësore aty në që janë shëru, janë shëru, po po gëtë edhe që janë shëru, se po ka recidive shumë. Edhe ka jetë, ka ndiku dhe në kulturë, në jetën e përditshme, se për shembull, as gëzimi së është më gëzim, as hidhërimi së është më gëzim, se njerëzit janë tjetërsu, pak ju ka bo njëjt, a është mirë, a është keq. Një farloj, se di, si hibernim me qenë, disi edhe, nuk përmdo këtë jetë anormale, që është shumë keqë, po sa që është për juve të rive. Kuptohet. Dhe se na që kem që jetu jetën, s'pa ku i kem do kujtime, me cilat mundem pak me këthy disponimin tonë, po për ju bësë të shumë fështirë, se kretë që të nxarja që përndohen, ta është edhe lufta në Ukrajinë. Ajo e ka akoma matë vështirë jetën, lufta në Ukrajinë. Jo veç ajo, po mendoj edhe kushtet e jetës, mungesa e perspektives, punësimit, me pas dhe një karierë, sa do kudo, e krynë të rritë, e krynë fakultetin, arsimohen, profesionalizohen, s'kan ku mu punësu. Fatkesir se familiarizmi, latinisht nepotizmi, e ka marrë një hovë shumë të madhë. Fatkeqësisht shumë shumë të madh. Po i dëshpëron madje edhe shumë të tjerë, shohim sa shumë shqiptarë të Kosovës kanë filluar. Ballkani ka qenë gjithmonë i prirur për emigrim. Gjithmonë ka qenë i prirur, mirë po tash është bo si e vetmja shpresë për me pas diçka në jetë. Për shembull, tash dulem pak jashtë muzikës, po s'ka rëndësi, këto shkollat e gjuhëve s'kan vend më të përgatitë njerëzit të posat që shta të që miren me mjekësi, për me shku jashtë. Që ajo është e keqja? Definitivisht shumë e keqja. Mirë, po i këthejmë pak muzikës, edhe po flasim pak për ndryshime që i ka pësu, si të mos zhanëri juj, në të djetat, në ndjetat i bisedum, por në dymitat e tutje. Si është muzika, si është shenë një, gjithë krim të arin që bëhet në vend? Po, shqeqo, muzika është muzikë, arti është artë. Ashtë varet për interpretimit individual, kush qysh e shef një situat, kur se shofen dy vet njëtën situat. Ashtu është edhe qashtja e muzikës. Kur është punat e grupit e puna në grup, është një mirë kuptim në mes atyne që interpretojnë për këtë rast, për shamull, për komponimet që i kom bëhune. E që kanë shumë merit këta që kanë marë pjesë. Se unë i kom pas komponimet në kokë i kom pas, po kur kem hi studio, ka njës me ndru gjanat se kur të prekën telat, nuk o njëjtë kretë si që shë ki para mendu. Mirë po para fërsisht, o që aje që ka kom mendu. Edhe kretë ata dërveprimi në mesantarve, interpretuzve me një grupë të caktum, s'ka rënsi cili, është aje i cili e bën atë grupë të mirë, të keqë, apo dëshirushëm e të digjushëm. Definitivisht. Mas luftës, të rritë kryesisht janë të orientumë, këto rock grupët janë interesumë ka rocku pak ma iranë, e ashtë të qytën heavy metali. Dhe do të thotë që shumica e bendet që kanë marë pjesë rock për rocku në 20 edicionet e kalume që i organizojmë na, e kanë pas qatë qasje. Mirë, kërë pash ma herë, si den, thash ka herës pas na po, si den, ka herës kom po, se thash gjithka është digitalizu. Po, e di që digitalizu. Po, që, po, është kjo pak si relikt, a din, është si dhurat, nuk është digitalizimi, është iftoft, pak jo njërzor, a din, kjo kërë te kapë ndore e shef, tjetër gjë, është. Tjetër gjithë. Mos të harëm me cekë se dizajnin e kopertinës se ka bo artisti jonë. Shumë i njofën, i mirë i njofën, në gjatë krasni që nekra. Shumë bukër. Për ndryshe, kjo foto është e marrë me në Prizren, aja ka da për një fotografie tjetër, kur kem qenë të inqizu me Halibendin dhe Besart Halimin në kangën në trem për Prizren, është afer ures në Prizren është fotografi. Shumë bukër, sa kangët bukëra kemi, po. Ju i kini prej kogja një
një pjesë të historisë dhe keni kontribu në një pjesë shumë të madhe të krimtarisë muzikore në vend. Keni përjetu shumë afër 60 vjet dhe shumë mirë që jeni po ashtu një vull që ja keni japë shumë prej këtyre këngëve të bukura që i kemi dhe ju thatë që ndoshta një i ri mundet mos më njohë, do të më thonë dikush me syze, por atë që keni kriju, definitivisht e din edhe gjeneratat e reja. E di, është çështja e asaj që me qëndru që ka gjatë, vetëm një mënyrë ekziston, me dashtë që atë që banë, me që ka mirësh. Për ndryshe, sa për përfitime materiale, ka herë e kësha harru muziken. Vetëm që e kom dashtë, kretjetën e kom dashtë, edhe e kom si pjesë timet. Kër e kapi basin dorë, një nasione. Edhe pa te jo mund, po me basin bashkone. E, ta mund të. Ka shumë të tjerë që në shojnë, besoj dhe gjenërata të reja, që në këto momente mundën me u inspiru edhe nga fjallet tuaja. Tash... Së përmës për ata që kanë një ndjesi të tilë për në një... Ashtë që ashtë e asaj që bisedu më dhe më herët, rethanat nuk po ka perspektiv. Kur për në kretë të ri, po ushtrojnë për zbërthejnë i detë të tyne, po dalin koncert një, dy koncert të ri, aty këtu ndër një qizim, po tash fatkesisht edhe s'ka fort vende, ku me interpretu, është Rokuzhina, aty ku për në dalim spaku njëherë në muj, edhe plët tjerë, po s'ka vende tjerë në Prishtinë, e Prishtinë është rritë, dy fesh është rritë, spaku. Fatkesisht dhe dëgjova edhe një dit në Radio Krian Kosova, ishin disa të rinë që kanë formu tashme një grup, disa vlezër, e thanë që shumë shpesh ndodhë që du të me shku për me mbjetu, kuptuat me shku edhe në dasma, edhe ku do, po flasë jo vëtë për ata personalisht, por edhe për të tjerët, përshka këse i duen me mbuajt, familjen, edhe duhet me qenë pjesë gjitha ndenë, dështa me bodhë dhe diqka që nuk e dojnë. Sëpse ju është dërë sjellë të ura. Dasmat, kom marrë pjesë edhe në dasma për parë. Se kom bashkëpunua me disa grupe popullore. Mirë po, muzika popullore atër ka qenë tjetër. Ka qenë muzikë popullore. Tash është muzikë e popujve. Nuk është më muzika jonë, po është gërshetimi plët kulturave. Fatkesisht një farloj sindromi balkanik është bënë muzikë, gjatë që unë mu sëmë pëlqenë, mirë po duhet me pranu se egziston, po jeton, edhe zdo dasëm, tash që ka ndonë do njerë me shku se misafir, që asiloj muzike interpretohet. Se njerëzit nga zlehen me të malet, ku ta dihune, mirë po nuk do të ishte mirë që me harru muzike në mirëfilt populore. Asë njëherë. Si folklori, si muzika populore e kanë vendin e vetë. Kjo muzika e arktimin në përdarës, ma është diçka tjetër. Nuk duhet me shëndru në kulturë. Po fatkesisht mediat pëndimojnë pak në tjetërsim. E vërtetë. Dje në kërë, pëndigjoj një kongë skarën si të kuj, sët e ka editu 3 milion klikime. Qysh shqiptari me pas 3 milion klikime? Për kaj 3 milion klikime? Konga pa kush farë vlere? Doshta i ka 3 milion euro. Doshta i mera, në që ato, në regullë, po më vjenë mirë. Mirë po të nxana që nuk përkasin me realitet. E, mashtrojnë vetën fillimisht. Po, mirë, tash qasja ndaj asaj, se si me siguru egzistencen, dhe si me përfitu materialisht për me bjetu disi, e arsyton edhe ato dhe ridikon. Mirë po nuk o reale. E, vërtet është, nuk është reale. Bile ju bënë shumë keqë në vazhdimësi tjetës. Ma mërmendja edhe, jo vetëm profesionalisht, por edhe në aspektin personal. Pikëthejemi prapë koncertit që ka me umbajt. So, ku keni që nuk keni dalë në skenë një koncert t'il? Sepse ka qenë edhe pandemija, nuk po i flasim këto mbrami, sepse tam qeni shumë aktiv. Po, mbramit, po, fatkecisht ka shumë. Ka shumë? Shumë ka. So? Se për shamëll, kretë jetë në djenë është skena, koncerti, kretë jetë në djenë është lokal kur bënë muzikë. Ndërlidhja me publikun në koncert edhe në klub është kretë tjetër. Une preferoj koncertin, po fatkesisht s'ka. Me minatorin për para me lirët shumë kem koncertu. Kem koncertu në vendet që për ju të regoj një anekdot, në Hogosht kem qenë me minatorin, para luftës. Në cilin vend? Hogosht. Hogosht. Afër Serbisë.
Edhe ajo shtëpi e kulturës, po thuj se rënume, kret. Ska pas as karika, as kurgje, kishin qitë do tula dhe do drasa, kishin për mull. Improvizim. Qerë dhe dalëndysheve shumë, rrymë ska pas heq. I zoti një shpije një 70 metra largë shtëpis kulturës, i ka lidhë dy kablo të rrymës, na e ka pru rrymën aty, edhe na kemë bo koncert. Tëmë kanë qenë gjana idilike edhe gjana që s'përsëritën mo. Koncertet e para që i kemë majtë në Gjakov, ka ndodhë që atëherë s'ma mërë menja, më që i ka me ndodhë në minatore. Një janë para se me shku në atë dy koncertet janë shqit biletet. Ka qenë diska fenomenale. 750 vende i ka shtëpia kulturës Gjakov, për të 1000 vjetë kanë qenë mërënda. Për të 1000. Edhe ka qenë një ndërveprim i Joni me publikun fenomenal. Që ato po thamë se artisti është për koncert. Mirë po knasi është me bohë dhe në për klube muzikë. Mirë po ajo që ka e karakterizën artistin është ajo që ka e për në skenë, para publikut. Dhe thotë është një ndjesi kretë ndryshë. Kretë ndryshë është. Para publikut. Kretë ndryshë është. Se edhe përgjithsia është shumë e madhe. Se kur të bënë muzikë në klub, nuk është dhe qasë rëndësishme a ga bënë dë njërë, a s'ga bënë dë njërë. Në këto koncerte është shumë ma e prekshme ajo. Du është me qenë ma i koncentrum, me ndërveprum me tjertë, me ndigju një tjetërin, ko gjëpun komplekse është. Një e tilë kam i vrit edhe së shpejte, pra në fund t'javës. Mirë, nëse kem problem se kem shumë orë mëra pa vetës. Shumë orë, këni edhe kohë ende edhe me përgadit pjesë, po mënej edhe ndoshta përgaditjet e fundit. Po, sa veta mundën me qenë prezant, sepse thamë që masat ende vazhdojnë. Po më duke që kino armata i ka një 150 ullëse, dhe me thonë gjysma, një 75 vetë. Do të përsëritet, ka planit të përsëritet kjo koncert? Ta shofim, ta shofim nëse ka interesim për dikuj. Ta djemë ti kanë obligimet e veta. Unë o këndashtë me e për 7 terminet e koncertit, terminet se visarjo shumë i nëzonë. Visarjo është me violinë dhe me orkesën sifoniket Mannheimit në Gjermani. Dugi ka obligime, Babuka ka obligime. Me muhën e ko maljet pak se edhe muha orsionet qështë, jo me dë obligimet mëdhaja. Por që ajo, fatë mirësisht, edhe jo e më shumë mirë njafës, po sa qështë visarit, se e ka rarin qatë shumë gjeshën që duhet për një me shumë forcë edhe dëshirë, e aj, përmëndoj, zdi që shumë ju falenderu, që kur s'ka pritu, e s'kur s'ka pritu, se kjo punë ka gjë e madhe është. Për këtë arsye është shumë i sukses shumë visarit. Po, normalisht. Se edhe si njëri, si karakter, është shumë pozitiv edhe i mirë, e për muzicient, më s'flasim fare. Fantastik është. Pra, Valja është albumi dytë i Agim Berishës, e që do të mund të ndjekin gjitha dhuruësit e muzikës në Kino Armata me 22 prill të vitit 2022 nga ora 21, kushdo që është i interesuar. Faleminderit shumë që keni qenë me neve në studio, nëse keni një mesaj për fund, urdhëroni sekundat dhe minutat janë tuajt. Mesaj jashtë muzikës kësha pas dëshirë që të rive tonë mi ufru ma shumë mundësi për me shprej vetën, me u punësu edhe me siguru eksistencin e vetë pa pas nevoj me lëshu vendin. Unë e kom mujtë vetë me lëshu vendin. Disa herë, kom pas mundësi të ko gjithë mira, po e kom dashtë këtë vend, e kom trashigu prej të parve dashonin për këtë vend, dhe kështu që përësi jemi është ashtu posaqisht për gjecit që mi u dhanë të rive ma shumë mundësi edhe hapsin. Shpresojmë që kjo ka me ndohë dhe mos ta përshatisim vend. E juve, una e marë si zakonisht. Faleminderit shumë edhe juve shumë sukses, e unë po shpresoj që keni me uftu në shumë vende me këtë koncert, pa marë para syrshin një grupë që do një të koordinoni me zvete, por mos ndalë me punën e juve. Jo, mundalë jo, me gjithë dëshirë, po ta shofim sëtë. Shumë faleminderit. Me ndërë shofim. Mirë, kemi një shkuputjet shkurëtër dhe rikëthemi me diçka që puna pletë mbra, pa lojnë shpërblisa.